edhe asnjë kandidat, asnjë asambles nuk ka folë për persona me aftësi të kufizuara. Edhe ata po harrojnë edhe po na neglizhojnë që edhe na ekzistojmë. Qysh e cekëm edhe më herët, domethënë e kum përcjell komplet fushatën edhe asnjë kandidat, asnjë asambles nuk ka folë për persona me aftësi të kufizuara. Nuk e di pse është kjo neglizhencë ose kjo harresë. Jo mënu me kuptu edhe vetë, po nuk u mujt me kuptu pse. A menon që ka mjaftueshëm kërkesa nëpër komuna? Që drejtoritë, kryetari me i marë parasysh projekte gjithmonë qasjen për personat kufizuar? Po besoj që ka kërkesa, domethënë, po nuk e di pse nuk i marrin parasysh, domethënë, është e pakuptueshme, domethënë, pse është deri në çet pikë, domethënë, kjo harresë edhe kjo neglizhencë për persona me aftësi të kufizuara. Nuk u mujt me kuptu asnjëherë, po ka kërkesa, nuk është që nuk ka kërkesa, domethënë, po nuk pe kuptoj pse. Ju jeni krejt aktivista edhe po du me pyet na njëri prej juve. A ka bo kërkes apo presion të na institucion me e ndru këtë? Meriton kësha shku të ti. A ke në komunën tënde apo në rrethin tënd ku ke punu, ku e ke zhvillu aktivizmin tënd? A ke mujt me arrit me e bin na institucion me e marë seriozisht punën e qasjes për persona me aftësi të kufizuar? Jo mundu disa herë, por është pak problem në Kosovën të ndashë për arsye që po ka edhe probleme tjera, po edhe ata po harrojnë edhe po na neglizhojnë që edhe na ekzistojmë. Do sende nuk du të më qenë kërkesë, po du të më bëjë vullnet. Na e dim që krejt objektet e vjetra nuk e kanë asnjë qasje. Unë kur kam qenë pjesë në fakultetin Fëmijagani që është në Gjakov, nuk ka pas qasje. Por mas që më hijoni si person me aftësi kufizune, ka arrit që më kriju qasja edhe banjo. Domethënë duhet gjithmonë bo diçka për më ndodhë diçka që nuk është normale. Kjo duhet me qenë vullnet i kohëpaskohshëm që kryetarët e komunave, po ashtu edhe asamblejista më arrit që me zhvillu jo duke na prit neve që me ngrit zonin, po me qenë vullnet i domosdoshëm. Për arsye se edhe me kushtetutë edhe me ligje ne jemi barabartë. Kjo është evidente, por meriton po vjen mirë që e ke arrit që sukses në Universitetin Fëmijagani në Gjakov. Më kallëzove që je të bëu master në Pej. Po. Pej, a ke qasje karrocës? Është qasja po jo dur. Jo e dur, a? Jo dur, jam në fillim që tash master, po besoj që më kohën do ta shoh sa është problem, po jo nuk është qasja dur. Kanë thonë që është të ku bani objekt i ri, do t'i ketë gjitha qasjet, po jemi në pritje.